Për gjatë historisë, shumë njerëz kanë humbur jetën nga sëmundje dhe epidemi të ndryshme. Mungesa e medikamenteve dhe trajtimeve të dhura ishin një nga shkaqet kryesore. Ishte tuberkulozi që gjatë viteve 1800 mori jetën e miliona njerëzve. Po kjo sëmundje nxiti zbulimin e vaksinave, të cilat bën revolucion në mbar botën. Vaksinimi dhe është pjesë së tepër më e rëndësishme dhe noshta shekulli i 20 do të ishte shekull jo bash i fiksuar nga banorët e tokës në qoftë se do të mungonin vaksinat. Në lëmin e mjekësisë ka shkëlqyer me aktin e zbulimit gjelsergjetjes së vaksinave, edhe atë të një numrit të konsiderueshëm të vaksinave për disa smundje kryesore të cilat kanë marrë jetë njerëzish të gjitha moshave, po veç mas jetë fëmijësh, janë zhvilluar sisteme vaksinale të rëndësishme në të gjitha periodat e jetës së fëmijës. Cila është periuda kur fëmijë e merë vaksinën e parë? Vaksinën e parë në periodën e pas lindjes. Me njerë ditëve të para, 3-4 ditëve të para, po e zonë, fëmija këthejet në shpi i vaksinuar. Në 3 mujtë e parë, dhe me thonë, dikun me 5 mujtë gjysëm, fëmija veç duket i vaksinuar për i këtyne, i vaksinuar për i hepatitit, i vaksinuar për i tuberkulozës, i vaksinuar për i difteris, për i kodit kesh, edhe për i paralizës mive. Pas të e vaksinimi i regullt i vitit partë të jetës, do me thonë vaksinohen në vitin e partë jetës, dhe revaksinohen klasën e parë, vaksinohen po. Tani, ke edhe në moshat ma vonë, dikun diri ka mosha 15 vjeqe, veç që kalojnë, janë ato, në përgjithësi janë vaksina edhe ato të rëndësishme, sepse forcohet imunitetit të e i marë. Gjithmonë kemi multiplifikim të krijimit të antikorpeve. Sistemi vaksinal zgjohet gjatë të zhvillimit të fëmijëve, që nga lindja deri në përfundimin e shkollës së mesme. Që haja, hajde djeli, ka dalë, hajde zemër këtu, si e djeli, a je mirë, si e me shëndet, apo dhe më dikon, a ke qenë smut këto ditë, kur, nuk e dinë, su se gjithë që është në regull me e këte, s'ka mungu diqka në shkollës, regull, edhe vakcinimi është në regull, ta shpregatit të djeli, me mësuse. Këta fëmi është tjera e parë që vaksinohen pa praninë e prindërve. Janë në klasën e parë, ndërsa po e përjetojnë me emocionet të përzira. Diana, a ke marë vaksinën? Po. A ke pas frikë? Jo. A ke pas dhimbje? Po. A e din ti pse i merë një vaksinat? Po. Pse i merë një? Më shëru e. Më shëru edhe me pas kujdes, mës me në rasë mundjet të ndryshme, apo? Po. A e mbon me atë vaksinën e fundit kër e ke marra, apo e këqin shumë i vogël? Po më qedë, pak ma i vogël edhe shumë ka dhimë, ti ko marrë 5 vaksina shumë ka dhimë. Ti zemër e ke marrë vaksinë? Po. A ki pas fri? Jo. A ka dhimë? Jo. A i dhimë se vaksinojnë? Mos mu. Nga i ke marë vaksinat? Po. A mi të regon vendet ku i ke marë vaksinat? Ashtë këto. Edhe në dorën tjetër, apo? A ki pas frikë?
Po. A ke pas dhimbje? Jo. A e dim se vaksinoheni? Mos. Çka i kështë thonë krejt fëmijëve tjerë që kanë marrë vaksinat edhe ndoshta friksohen? Nuk dhamen. Vaksinimi shkollor është një proces i përvitshëm, i cili përfshin klasat e para, të gjashta dhe maturantët. Është një proces i nevojshëm dhe shumë i rëndësishëm, pasi me marrjen e vaksinave shmangin sëmundje të ndryshme, të cilat më herët kanë marrë edhe jetë njerëzish. Doktoresha, na tregon pak për procesin e vaksinimit, si po shkon, që sa ka filluar edhe a keni gati me i mbaruar të gjitha shkollat? Vaksinimi bëhet çdo vit për klaset e para dhe klaset e gjashta, kuptohet edhe maturantët përfshihen, po besoj në gjysëtorin tjetër. Ka filluar dikon ka një muaj e gjysmë ndoshta. Çfarë lloj vaksinash marrin fëmijët në këtë moshë? Në këtë moshë fëmijët marrin vaksinën për 6 sëmundje, do thotë është sëmundja difterisë, një sëmundje rande fytit, tetanusi apo helmimi i gjakut, paraliza e fëmijëve, edhe kombinimi ku është vaksina kundër fruthit, rubeolës edhe gukave apo parotitit. Në gjuhën e mjekësisë. A keni pas problem ti menaxhoni fëmijët, pasi që janë në moshë të ndihshme dhe ndoshta kanë pas edhe frikë? Po, është një moshë pak delikatë, është fillimi i vitit shkollor, kuptohet adaptimi në shkollë me mësuesit gjitha. Mirë po shkon. Kryesisht po shkon mirë, kemi një bashkëpunim të mirë me mësuesen. Informojmë prindrit paraprakisht, pak përgatitur edhe psikikisht fëmijët. Aty këtu ndonjë rast ndoshta heziton çon, pak na bën probleme, po kemi edhe për ata zgjidhje. Kur nuk arrim me i bind, atëri sjellin të shtunave në reportin e vaksinimit në qendrën kryesore të mjekësisë familjare ku edhe e kryjmë vaksinimin së bashku me prindrit e tyre. Vaksinimi është njëra nga mundësitë më të mira për parandalimin e sëmundjeve të ndryshme. Efektet anësore më të shpeshta që mund të paraqiten pas vaksinimit janë skuqje në vendin e vaksinimit, kruarje, temperaturë, entje e gjendrave limfatike, dhimbje muskujsh e tjerë, të cilat trajtohen në kushte shtëpie me instruksionet të mjekut, apo në raste më të rënda në përkujdesin e mjekut. Kujtojmë se vaksinat nuk duhet marrë nëse fëmija ka sëmundje akute me temperaturë të lartë, nëse është duke marrë ilaç që vepron në sistemin imunitar, nëse fëmija është i prekur nga sëmundje nervore, apo nëse ka pasur probleme vaksinimin e mëparshëm.